Ministria që udhëheq dikasterin e drejtësisë ka vazhduar luftën me akuzën ndaj prokurorisë speciale. Albulena Haxhiu, të mërkurën në kontekst, tha se kjo prokurori po i hakmerret qeverisë që drejtohet nga Albin Kurti. Lëndë që përmbajnë keqpërdorjen të milionave, i ka dërgu infrastruktura, ekonomia, industria, drejtësia, financat, arsimi, edhe nuk kanë fillu asgjë hetime. Mirë po, çdo deklarat politike si pas strategjisë për sundimin e ligjit e miratuar në vitin 2021 nga qeveria Kurti konsiderohet ndërhyrje në drejtësi. Si pas Institutit të Kosovës për drejtësi, lufta e njësur nga qeveria nuk është rruga e duhur për të bërë reformën e nevojshme në sistemin prokurorial. Çdo deklarat politike ministres, kryeministrit, deputetve apo politikanëve konsiderohet ndërhyrje në drejtësi, e cila pastaj e minon pavarësinë e sistemit të drejtësisë. Prokuroria speciale nuk është selektive në zyrtarët e lartë publik në bazë partive politike, po është selektive do të thotë në mënyrën se si i trajton këto raste. Miftara i po ashtu thotë se kërkesat e ekzekutivit për trajtimin e këtyre lëndëve paraqesin ushtrim të ndikimit. Drejtori ekzekutivi i KD-s thotë se Haxhiu nuk mund të ankohet për mosveprimet e prokurorisë pasi sipas tij me miratimin e Ministrisë së Drejtësisë në kodin e ri të procedurës penale është zgjatur afati i hetimeve. Nuk mundet ministri Haxhiu me KD të zgjatë afatin e hetimeve e në emisione televizive të kërkojë që lëndët i kryjnë më shpejt. Ndërkohë, Prokuroria Speciale, deklaratat e Haxhiut i ka quajtur tendencë për të ndikuar në punën e saj dhe i ka bërë thirrje ministrës dhe qeverisë që të distancohen. Në një reagim publik, PSRK-ja tha se përpjekjet e ministrës janë tentative dështuar për të penguar punën e këtij institucioni. Prononcimet e paskrupulta publike të ministrës së drejtësisë për kinse mosveprim dhe neglishencë të PSRK-s ndaj rasteve të ndryshme demantuan plotësisht nga aktivitetet dhe raportet zyrtare të PSRK-s që pasqyrojnë dhe tregojnë qartazi të kundërtën asaj që predikon pandal shumë dhe për ditë kjo ministre. PSRK-ja si institucioni pavarur dhe i paanshëm në ushtrimin e mandatit të vet do të shkojë deri në fund çdo rasti dhe është në dëm të institucioneve dhe qytetarëve të Republikës, pavarësisht se kush është, në çka beson dhe çfarë ka bërë dhe çfarë bën. Puna dhe misioni ynë do të jetë jashtë agendave të politikës ditore. Vetvendosja e Haxhiu nuk kanë gjetur gjuhë të përbashkët me Këshillin Prokurorial në veçanti me Prokurorinë Speciale që drejtohet nga Blerimi Sufaj dhe nuk janë pajtuar që nga ardhja në pushtet për reformën e nisur nga Ministria e Drejtësisë. Mos pajtimet filluan me udjen e pagave, procesin e vetingut dhe ndryshimet në ligjin për Këshillin Prokurorial.